ta thushme. Shumë të vështirë ta kanë qenë. Se si thonë pakisë të 4 vjetë të presësh. Po sot, në qëpar ore keni bërë i drukë? Këtu erdhëm që në ora 10, se në thanë do dalë i me. Në prit, prit, unë në mrena pastaj. Ma në takimi 2 vlesë të tjerë, se kam dhe 2 tjerë mrena. Për qëpar është? Po, për hakë mare në vlajtë, më vravo në vlanë 97-ën. Kaqë. Dëse kanë qënë ditë të vështira këpërin? Po, jemi të lumë, të po të kishe, e lumë do isha të më kishe darë një vla tjetër. A dhe se kapja amistia. Kanë qënë ditë e vërtet vështira këpërin? Shumë, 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 shumë të vështirë të. Dësoj, jeni emocionuar? Shumë.